Escobar kërkon respektim të gjitha marrëveshjeve, përfshirë dhe asociacionin shpreson përpajtim mes Kosovës e Serbisë. E Serbia vazhdon fushatën e dezinformimit kundër Kosovës, Kurti kërkon rritjen e numrit të ushtarëve të NATO-s në Kosovë. Nesër mbahet testi i dytë i maturës shtetërore, mësimdhënësit i përgjigjen këtij testi edhe pse janë në grevë. Sulmi i madh kibernetik në Malë të Zi dyshohet të jetë vepër e shërbimeve sekrete ruse. Shikues të nderuar, mirë mbrëma, për këto dhe informacionet të tjera më gjerësisht në vazhdim të këti edicionit të lajmeve. Emisarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian kanë kërkuar që marrëveshjet arritura mes Kosovës dhe Serbisë të vitit 2011 të zbatohen, duke përfshirë këtu edhe atë për asociacionin. Ky është mesazhi që dhan nga Beogradi përfaqësuesi special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. A i tha se këto mesaje janë transmituar edhe te zyrtarët e Kosovës e për cilat Shebaja do t'insistoj në mënyrë që palet të përdorin dialogun si instrument për zgjidhje të mosmarrëveshjeve. Me shpresën për arritjen e një kompromisi mes Kosovës dhe Serbisë, emisari amerikan Gabriel Escobar dhe ai evropian Miroslav Lajçak u larguan nga Serbia duke paralajmëruar se bisedimet do të vazhdojnë. Pas dy randeve të bisedimeve me presidentin serb Aleksandar Vučić, emisarët përqëuan mesazhe se dhuna nuk do të ndodhë dhe se dy palët do janë konstruktive në gjetjen e një zgjidhjeje. Ndërsa në një konferencë për media, emisari amerikan Gabriel Escobar tha se të gjitha marrëveshjet duhet të zbatohen, duke përfshirë edhe asociacionin. Pres që deri në fund të muajit, bazuar në angazhimet e të dyja palëve dhe në punën e palodhur të përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian, të gjejmë një mënyrë për të ecur përpara në mënyrë paqësore. Për tej kësaj, dialogu është ende duke vazhduar të kërkojë opsione për tablon më të gjerë, por për të arritur atje, një nga pjesët më të rëndësishme të planit ton, shpresës dhe aspiratës son, është që të gjithë elementet e mëparshëm të dakorduar të dialogut dhe marrëveshjes duhet të zbatohen, duke përfshirë asociacionin e komunave serbe. Ky ishte një mesazh që ia qeverisë së Kosovës dy ditë më parë. Është një mesazh që sekretari i shtetit ia dha presidentes Osmani dhe kryeministrit Kurti gjatë vizitës së tyre në Washington së fundmi. Dhe është diçka për të cilën do të vazhdojmë të insistojmë. Ndërkohë, do të vazhdojmë të insistojmë që palët të përdorin dialogun si mekanizëm kryesor për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve. Ndërsa emisari evropian Miroslav Lajçak tha se shpreson që negociatat ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës janë në rrugën e duhur dhe se bisedimet do të vazhdojnë, e vlerësoi përpjekjen e sinqertë të presidentit të Serbisë për të mbështetur zgjidhjen evropiane, ka shkruar Lajçak në Twitter. Se bisedimet do të vazhdojnë, tha edhe Vučić. Ai tha se Lajçak dhe Escobar i bën thirrje që të respektojë marrëveshjen e vitit 2011. Vučić tha se Beogradi zyrtar kërkon që qytetarët e Serbisë të mund të lëvizin me dokumentet e tyre në veri të Kosovës. Ai gjithashtu tha se do të jetë vështirë të arrijet një marrëveshje për targat pasi serbet nuk do të pranojnë. Unë jam skeptik dhe thjesht nuk shoh hapësirë për përmirësim, por na takon neve të bëjmë më të mirën, tha Vučić. Në vlerësimet e para lidhur me vizitën e Lajçakut dhe Escobarit, theksohet se janë inkurajuese porosit se konflikti nuk do të ndodhë, mirë po ende nuk dihet kur do të arrihet dhe cila do të jetë marrëveshja. E kryeministri Albin Kurti në një intervistë për Die Welt ka deklaruar se për shkak të kërcënimit nga Serbia dhe Rusia, ekziston nevoja urgjente për të rritur ndjeshëm numrin ushtarëve të NATO-s në Kosovë. A i përmendi edhe bashkëpunimin që Serbia ka me Rusinë në politikën ushtarake, teksa shtoi se rreth Kosovës janë 48 baza ushtarake serbe. Do të na ndihmonte edhe nëse do të kishte më shumë ushtar gjerman. Përveç kësaj, trupat e KFOR-it mund të na ndihmojnë për të zgjeruar më tej strukturat dhe kapacitetet tona të sigurisë. Rusia dhe Serbia punojnë ngushtë së bashku në politikën ushtarake. Ata ndërmorën gjithse 104 manovra dhe aktivitete së bashku në vitin 2021. Disa prej të cilave përfshin forcat e armatosura bieloruse. Situata e sigurisë në Kosovë ishte sot tem diskutimi mes komandantit të KFOR-it generalit Ferenc Kajari, i cili takoi sot ndarës kryeministrin Albin Kurti, kreun e listës serbe Goran Rakić dhe kryetarët e katër komunave veriore të Kosovës.
Në njoftimin e këforit thuhet se General Kajari ftoi palët të shmangën nga veprimet e njanshme dhe dhuna, po ashtu bëhet e ditur se këfori është i fokusuar në implementimin e mandatit të plot bazuar në rezolutën 1244 për të garantuar ambient të qetë dhe të sigurt dhe liri televizjes për të gjitha komunitetet në Kosovë. Komandanti i këforit në përputhje me deklaratat e mëparshme e ka bërë të qartë se trupat e këforit nuk ishin angazhuar në aktivitete stërvitore me policinë e Kosovës dhe forcat e sigurisë e Kosovës, siç thuhet gabimisht në disa raportime mediatike. Ai përsëriti gjithashtu se këfori monitoroi me shqetësim postbloqet në veri të Kosovës me 31 korrik dhe kujtoi rrezikun që një situatë kaq e tensionuar të kthehet në incidente të dhunshme, thuhet në njoftim. Ndërsa gjatë ditës kryeministri Kurti pritin takim ambasadorët dhe përfaqësuesit e misioneve në Kosovë të shteteve anëtare të NATO-s dhe Bashkimit Evropian si dhe Japonisë e Zvicrës. Në takimin u potencua përkushtimi i palëve për bashkëpunim dhe bashkërendim të veprimeve ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe përfaqësuesve të këtyre shteteve. Për takimin e 18 gushtit në Bruksel, kryeministri Kurti rithekësoi se Kosova ka treguar vullnet dhe gatishmëri për t'u angazhuar për një dialog parimor dhe të përgatitur mirë drejt një marrëveshje që në qendër ka njohje në reciproke, thuhet në njoftimin e qeverisë. Tut jebët e ditur se Kurti prezentoi elementet e 6 kapitujve të kornizës së përgjithshme të marrëveshjes së ardhshme me Serbinë për normalizim të plot marrëdhënieve me njohje reciproke në qendër. Për dialogun Kosovë-Serbi është deklaruar sot edhe presidentja Vjosa Osmani. Ajo tha se Kosova është palë konstruktive dhe se ky proces duhet të përqendrohet në njohje të ndërsjellë. Këto deklarime të presidentes erdhen pas një takimi që ajo pati me ambasadorin e ri të Suedis në Kosovë, nga i cili pranoi edhe letrat kredenciale. Raportet ndërmjet dy shteteve janë vlerësuar të mira, teksa presidenti Osmani falenderoi shtetin e Suedis për ndihmën e drejtashme, duke kërkuar që kjo mbështetje të vazhdojë edhe më tej, sidomos për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. E kërcënimet e Serbisë në Kosovë shpeshherë bën edhe përmes listës serbe, përgatitësisht paralajmërimeve për largimin e saj nga institucionet. Këto veprime nga analist në Kosovë po shihen si mentalitet shantazhues ndaj Kosovës. Në një seancë të përbashkët të kuvendeve komunale, 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës miratuan ditë më parë një deklaratë përmes së cilës parashihet largimi i serbëve nga institucionet e Kosovës, nëse nuk arrin një kompromis për të gjetur zgjidhje për targat dhe dokumentet për hyrje-dalje. Udhëheqës të komunave Mitrovice Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok paralajmëruan se do të nisin procesin e largimit nga të gjitha institucionet e Kosovës në të gjitha nivelet, duke filluar nga institucionet qendrore dhe lokale e deri te gjykatat, policia dhe prokuroria. Nëse kjo ndodh, sipas Vullnet Bukaçkut nga Instituti Demokratik i Kosovës, pasojat më të mëdha do të ishin në kuvendin e Kosovës. Faktikisht pasoja më e madhe rezulton në punën e kuvendit të Kosovës, për shkak se siç e dini Kosova është në procesat të draftimit dhe të procesit të hartimit të vetingut, të procesit të vetingut të përgjyqtar dhe prokuror në Kosovë, edhe një proces i tillë sipas Komisionit të Venecias duhet bëhet nëpërmjet të ndryshimeve kushtetuese. Dhe këto ndryshime është kushtetuese normalisht nuk mund të kalojnë në qoftë se lista sërbëse nuk merr pjesë në kuvendin e Kosovës dhe t'i votojë ato ndryshime. Kjo nuk është hera e parë që serbët paralajmërojnë largimin nga institucionet e Kosovës, thonë analistët, sipas të cilëve lista serbe po flet me direktiva të Beogradit. Këto shantazhe janë prezente që 20 vjet, mirë po dihet që adresa e tyre është në Beograd, prandaj qeveria e Kosovës duhet që gjithë presionin ta drejtojë ka Beogradi me ndihmën e aliatëve tanë. Kjo është një paralajmërim i kahmoshëm për çdo pakënaqësi, për çdo kërkesë tyre, ata në mënyrë apo tjetër gjithmonë kanë pas shantazhin dhe kërstimin, bojkotin dhe sabotimin. Nuk është diçka tjetër. Vendimet e qeverisë së Kosovës për reciprocitet me Serbinë për targa dhe dokumente për hyrje-dalje në Kosovë kanë gjallur reagime në Serbi dhe të serbët lokal në veri, të cilët ngritën barrikada me 31 korrik dhe 1 gusht. Pas heqjes së barrikadave, qeveria e Kosovës u zotua për shtyrjen e zbatimit të vendimeve deri më 1 shtator. Përveç shantazheve përmes listës serbe, Serbia po e vazhdon propagandën edhe fushatën dezinformuese edhe përmes të ashtu quajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë.
Në faqen e tyre zyrtarët a bëjnë publikime për kinse kërcënime të sërve që jetojnë në pjesën qendrore të Kosovës, por RTK ka qëndruar në lokalitetet për cilat propagandohet, por sërbet lokal thonë se nuk ndihen të rrezikuar. Madje edhe platforma të cilat bëjnë verifikimin e lajmeve konsiderojnë se kjo është një fushat dezinformuse e cila krijon narrativ për dëbimin e sërbe. Detajt i sjell, kronika e gazetarës Donika Sherifi. E ashtu quajtura zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë ka publikuar në faqen e saj zyrtare një komunikat me informata propaganduese për jetën e serbëve në Kosovë. Në njoftimin pa faktet, kësaj zyre pretendohet se një mbishkrim UÇK i cili as nuk dihet se nga kush është shkruar në tabelen emërtuese në fshatin Batush afër Graçanicës, është kërcënim i organizuar kundër serbëve të mbetur në jug të Ibrit. Me titullin Grafitet e terroristës UÇK në tabel me mbishkrimin e fshatit Batush, grafiti përshkruhet si pjesë e kërcënimeve të organizuara për dëbimin e serbëve nga pjesa jugore e Ibrit, siç i referohen ata. Por këto pretendime i kanë hedhur poshtë banorët e fshatit Batush, në të cilin qëndroi ekipi RTK-s gjatë së premtes. Serbët që jetojnë aty thonë se situata është e qetë dhe se grafitet thonë se janë bërë nga fëmijët e fshatit. Banorët e Batushës së Graçanicës kanë thënë prapa kamerës se nuk janë të shqetësuar nga grafitet e shfaqura ditëve të fundit. Ata thonë se raportet me shqiptarët që jetojnë në këtë fshat i kanë shumë të mira. Sipas serbëve të Batushës, ata jetojnë të qetë, pa probleme dhe shoqërohen me banorët shqiptar të fshatit, me të cilët nuk kanë pasur asnjëherë probleme. Komunikatën e të ashtu quajtur zyrë për Kosovë në qeverinë e Serbisë e ka quajtur dezinformim Festim Rizanaj nga platforma për luftën kundër dezinformatës Hybrid.info. Zyra për Kosovën e qeverinë e Serbisë, kur i hedhë këto pretendime, i bazën në fotografi, për kundër faktit që nuk dihet kush i ka bo, nuk gjendet kush i ka bo kur, ajo gjithmonë pretendon që kjo është mënyrë organizume nga shqiptarët me kërcënim të dëbimit të sërbëve nga vendbanimet e tyre. Sipas Rizanajt, narrativet për dënimin e serbëve janë përmendur disa herë edhe nga zyrtarët e lartë të Serbisë e që transmetohen nga mediat e afërta me pushtetin atje. Si pas vlerësimit të Hybrid.info, ky ishte raportimi një anshëm, i cili bën favorizim të fakteve, qëndrime dhe përfundime që përputhen me një narrativ të veçantë, shpesh duke mos respektuar rregullin e kontaktit me palën tjetër. Ditë më parë, mediat serbe raportuan për sulme kundër serbëve pas zhvillimeve të fundit në veri, që si pas platformës Hybrid kanë qenë tërsisht propaganduese. Vazhdoj me informacione të tjera, rreth 5.000 maturantë të cilët nuk kaluan në testin e parë, pritet të nënshtrohen nesër provimit të maturës shtetërore. Në mënyrë që atyre mos të humbet mundësia për regjistrimin, fakultete zbashku kanë njoftuar se mësimdhënësi do të jenë pjesë e këtij provimi, pavarësisht greves. Ndërsa Ministria e Arsimit jotoi se i kanë marrë të gjitha masat përsa i përket përgatitjeve për mbarvajtjen e provimit. Rrëth 5.000 maturant, të cilët nuk e kanë kaluar provimin në afatin e parë, të shtunën, pritët i nështrohen provimit të dytë shtetëror të maturës, pavarësisht grevës së përgjithshme në vend. Ani pse sot, këto shkolla janë të mbyllura, nesër do t'i hapin dyert, për realizimin e provimit të dytë të maturës shtetërore. Kryetari i sindikatës arsimit, Rahman Jasharaj, tha se pavarësisht grevës, për hir të nxënësve të cilët presin të regjistrohen në fakultet, të gjithë mësimdhënësit do t'i përgjigjen ftesës së drejtorive komunale të arsimit për çem pjesë e këtij testimi. Sa i takon zbashkut, ky test nuk do të ketë asnjë problem, mësimdhënësit e mërruar do të jenë të mobilizuar dhe angazhuar që testi të ketë rrjedh të mbar. Gjatë ditës Ministri i Arsimit, përmes një komunikate ka bërë të ditur se i kanë marrë të gjitha masat sa u përket përgatitjeve për mbarvajtjen e provimit të dytë të maturës, dhe kërkojnë që ky proces të zhvillohet normalisht dhe askush mos t'i diskriminoj këta nxënës. Për ndryshe, Ministria e Arsimit ka filluar ndryshimin e ligjit për maturën, në mënyrë që të parandalohet kopjimi me të cilin ky proces po përballet vitet e fundit. Në testin e dytë të provimit të maturës shtetërore, maturantët pritet të nënshtrohen testit në 65 qendra, ku do t'u përgjigjen 100 pyetjeve. Përmes një postimi në rrjete sociale, Ministri e Arsimit Arbriena Gafci bërit e ditur se ka takuar drejtorët e shkollave profesionale me cilët bisedoi për përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor. Na Gafci njoftoi se implementimi i mësimit dual do të filloj nga 1 shtatore.
Dërsa greva e përgjithshme e thirrur nga BSPK ka hyrë në ditën e dytë, edhe sot administrata dhe arsimi ishin në grevë duke përditur se nuk do të zbrapsen deri në realizimin e kërkesave të tyre. Sindikalistët i kanë bërë thirrje sërish qeverisë që të gjejë zgjidhje e të mos kërcënojë punonjësit, por pavarësisht greves, Ministria e Arsimit ka nisur me shpërndarjen e librave shkollore. Tek objekti komunës së re në Prishtinë gjatë ditës nuk kishte qytetar në pritje për të marrë shërbime administrative, por rradhë të gjata të pritjes u krijuan tek komuna e vjetër, aty ku qytetarët u furnizuan me dokumente vetëm në mënyrë elektronike, pasi administrata ishte në grevë. Falenderoj këta njerëz këtu që kompetencë janë që punojnë, i falenderoj shumë. Unë kisha mulltu edhe i kishte dola foto i kësaj. Pastaj erdha më rakton edhe sprita së më rama prit, ky va punë shumë mirë. Po do të me prit, në këtë kohë të vapës, kohë e pushimeve, ne kemi anë pushime, po do të prit dhe kohë me prit një gjusë mërë. As qerdhët e Prishtinës nuk punuan sot. Nga këshilli grevist vazhdojnë të kërkojnë dialog me qeverinë për zgjidhjen e kërkesave të tyre. Greva është në nivel fatkeqësisht po them, për ne është mirë që po shkon mirë, uroj që kjo grevë të jetë sa më e shkurtër e për të bërë të tillë, qeveria duhet ulet me ne për të bërë zgjidhjen e kërkesave tona. Pavarësisht kësaj greve, në disa shkolla të Prishtinës sot janë shpërndar librat për nxënësit e klasave të para. Shokun e kanë njoftu përmes mesazhit, më duket në telefon, edhe kemi marrë më marr librat. Si prej kemi njoftu dje prej mësuesës shkollës, për marrë më marr librat e klasës së parë për fëmijët për klasë parë, vajzën e kam tash. Kështu që tash erdhëm prej orës 10 deri në orën 2 jemi lajmëruar për marrë më tërheq librat. Edhe pse fëmijët e tyre janë furnizuar me librat e klasave të para, prindrit janë në pritje të procesit mësimor, i cili nuk dihet nëse do të fillojë për shkak të grevës së përgjithshme. Derisa në grevë janë administrata dhe arsimi, Federata Sindikale e Shëndetësisë dje përmes një njoftimi ka bërë të ditur se nuk e mbështet këtë grevë. Por ndryshe nga ta, sot Shoqata Sindikale e Qendrës Klinike Universitetare të Kosovës ka dalë mbështetje të grevës përgjithshme të punëtorëve, duke bërë të ditur se në ditët në vijim do të ndërmarrin vendime për manifestimin e pakënaqësisë për këtë gjendje. Kjo shoqat përmes një njoftimi për media ka thënë se kërkesat e tyre për rritjen e mirëqenjes së punojësve shëndetësor janë injoruar nga qeveria aktuale dhe si pasojë kësaj, tani shëndetësia është në gjendje të keqe. Shoqata ka komentuar edhe vendimin e Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës, e cila ka dalë kundër greves, duke thënë se kjo federatë është e kundërligjshme dhe sipas tyre e dal nga një proces i manipuluar zgjedhor. E Lidhja Demokratike e Kosovës përmes një konference për media ka kritikuar qeverinë e Kosovës për, siç ka thënë, mos zgjidhje të kërkesave të grevistëve të sektorit të arsimit. LDK po konsideron se në vend të gjetjes së një zgjidhje, qeveria po i kërcënon grevistët. Lidhja Demokratike e Kosovës edhe njëherë ka kërkuar nga qeveria që të gjejë zgjidhje dhe t'i adresoj kërkesat e grevistëve të arsimit. Si pas tyre, qeveria po e thellon krizën me mos konsideratën ndaj mësimdhënësve. Mësimdhënësit e Kosovës kanë hyrë në grevë si rezultat i mos konsideratës dhe refuzimit kategorik nga ana e qeverisë të kërkesave të tyre. Pra ata me plot të drejtë në krizën më të madhe ekonomike, kërkojnë dialog për dinjitet dhe për të përballuar këtë krizë. Ndërsa qeveria e Kosovës, në vend se të dialogoj dhe të gjej një zgjidhje, ajo ka zgjedhur kërcënimin dhe dënimin. Kërkimi listave të grevistëve sipas LDK-s është praktik autokratike. Por që shumë besojmë që viti shkollor duhet të fillojë me 1 shtator, pa presion mbi nxënësit, pa presion mbi mësuesit dhe prindërit. Jemi kundër gjuhës konfliktuoze të kërcënimit dhe të krijuar nga kjo qeveri kundrejt mësimdhënësve dhe atmosferës jo të këndshme që ka krijuar ndaj prindërve. Duke folur për krizën energjetike, Lushaku vuri në dukje edhe çështjen e ngrohjes në përshkolla, që sipas saj rrezikojnë në mosmbajtjen e procesit mësimor në muajin e dimrit. Për pagat e mësimdhënësve, sot ka dalë një analize Institutit Edward, sipas cilit në projektligjin e ri të pagave parashihet një rritje prej 15% për mësimdhënësit e arsimit para-universitar krahasuar me ligjin para-prak.
Projekt ligji i parashet rritje të mëtejme në pagë sipas vlerësimit të performancës së mësimdhënësve. Pagat me rritje të kalkuluar sipas projekt ligjit për paga me koeficient 1 deri në 18 me vlerë të koeficientit prej 120 euro. Pagat sipas ligjit paraprak të shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, kalkuluar me koeficient 1 deri në 10 me vlerë të koeficientit 239 euro. E ndonë se nuk dihet ende nëse do të nisë mësimi me 1 shtator, shkolla e muzikës në Gjilan këtë vit të ri shkollor do të nisë në objektin e ri. Profesorët shprehen të kënaqur me ambientet të reja të punës, por me gjithatë problem mbetet depërtimi i ujit kur ka rreshë shiu dhe energjia elektrike. Pas një pritje të gjatë prej 11 vjetëve, prej se kishte filluar ndërtimi i saj, shkolla e muzikës dhe arteve në Gjilan këtë vit të ri akademik do të filloj punën në objekt të ri. Profesorët shprehen të kënaqur me kushtet dhe ambientet e reja të punës. Si shpo e shefni, jemi në një vend për allur, kushtet janë shumë të mira, tash kemi sala për koncerte, për ushtrime, unë jam profesoreshe pianos, tash e kemi edhe instrumentet së cilin në klasën e tyre, jemi sistemu po prismi me fillu. Okay, këtu gjendemi në salën e korit edhe orkestrës, ku si që përshën e shkolla në asiguron një ambient të mjaftushëm për mbarvajtën e procesit provave, ku si që djetë në kohët e më pashme i kemi mbajt provat në ambientin e shkollës e cila nuk i ka plotësu kushtet, më i me thonë kushtet themelore për mbarvajtën e procesit, kurse shkolla e re, si që përshën e i ka një ambient ko gjatë madhe dhe mund me vazhdu provat me sukses sa më të mirë. Shkolla e muzikës këtë vit do të filloj edhe me drejtimin e baletit, drejtim ky i cili ka ngjallur mjaft interesim. Për ndryshe, këtë vit bëjmë edhe hapjen e drejtimit të ri, drejtimin e baletit, i cili për fillim do të përmbledh brenda programit dikun rrëth 20 nëzans, duke tentu që vitet e arshme këtë numër të plëcojmë në vazhdimësi. Për ndryshe, në shkollën tonë, ekzistojnë mundësi për edukim në shumë instrumente, disa prej tyre edhe më karakteristike, si që është harpa, për shembull, korno, trumpeta, etjera. Për shkak të mundësive në tregun e punës, ne do të mundohemi që në vazhdimësi këto drejtime, këto instrumente të reja të jenë pjesë të programit tonë muzikor. Edhe pse Ministria e Arsimit e ka shpallur si projekt të përfunduar, objekti i shkollës së re ka probleme të theksueshme, saherë që ka rreshje të shiut, si dhe me rrjetin elektrik. Në ambientet e radio-televizionit Kosovës, sot ka qëndruar një delegacioni radio-televizionit të Shqipërisë, i prirë nga drejturi përgjithë Shumir Tsh Senkelet Joti dhe zëvendësi i tij Redi Neziri. Drejtuesit e RTK-s dhe RTS-s janë pajtuar për thellimin e bashkëpunimit në shumë fusha, të cilat do të konkretizohen qysh në javën e parë të shtatorit. Ata u takuan me kryetarin e bordit Besnik Boletini dhe menaxhimentin e RTK-s drejtuar nga drejturi përgjithshëm Shkumbin Ahmet Xhekaj. Homologët e RTK-s dhe RTS-s u pajtuan që qysh në fillim të shtatorit të nisë këmbimi i videomaterialeve me ngjarjet kryesore në Kosovë dhe Shqipëri. Ata po ashtu u pajtuan edhe për nisjen e procedurave për jetësimin e idesë për themelimin e një kanali të përbashkët për fëmijë. Do flasim tani për humanistën ndërkombëtare me prejardhje shqiptare Shën Nën Tereza, për cilën sot u shënua 112 vjetori linjës. Me këtë rast, i përshkria Kosovës mbajti një akademi solemne ku nderoi jetën dhe veprën e Shën Terezës. Atje kemi gazetarin Ahmet Maholli, i cili na informon më shumë rreth kësaj akademie. Përshëndetje Ahmet, linja për ty. Përshëndetje Mustaf dhe për ju dhe gjithë teleshikuesit. Ashtu si që thate dhe ju, në pranit e shumë figurave publike, sonte në katedralin Shën Nën Tereza këtu në Prishtinë, është duke u mbajtur me rastën 112 vjetorit të lindjes së saj dhe njëkohësisht 25 vjetorit të kalimit të saj në Amshim. Me këtë rast, im Zot Dot Gjergji tha se figura e saj është frymëzim për gjithë ne, sepse duke e parë atë, është frymëzim edhe për të eturin dhe për dashurinë e madhe që kishte Krishti për njerëzimin. Ndërkaq që analisti ose gazetari Avnis Pahiu me këtë rast tha se
i cili në fakt ka përkthyer librin për të, tha se ajo ishte një frymëzim i rrallë për njerëzimin, sepse bota e ka dhënë shumë humanistë mëdhenj, por jo të gjithë kishin rastin ta kenë si e kemi ne nën Terezën. Gjithashtu me këtë rast po sonte është duke u bërë edhe promovimi, unë në zemrën time kam popullin shqiptar që po ashtu i kushtohet nënës Terezë. Për këto informacione, ndërsa gjatë ditës tek përmendorja saj në Prishtinë, Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore Shqiptarëve në Shkup, në bashkëpunim me revistën Drita, kanë organizuar edicionin e dytë manifestimit tradicional kulturor shkencor Drita e Gonxhës, që përkon me 112 vjetorin e lindjes dhe 25 vjetorin e vdekjes së nënës Terezë. Në 112 vjetorin e lindjes së Anjes Gonxhe Bojagjeu, e njohur si Nën Tereza, pranë shtatorës së saj në Prishtinë, u mbajt manifestimi tradicional kulturor shkencor Drita e Gonxhës. Me këtë rast drejtori i Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore Kulturore të Shqiptarëve në Shkup, Skënder Hasani, ka thënë se qyteti i Shkupit është krenar që ka pasur një figurë të shquar si Nën Tereza. Shkupi është krenar që nga gjiri i saj dol një bijë e cila e përçoj trashëgimi kodin e shqiptarve në barë botës në barë. Gonxhe Bojagjeu ishte shqiptar, ishte bija, përsa Nën Tereza është figurë e botës në barë. Nën Tereza që u bëhe shek në sajt vetëdimit për tjerët, ajo ishte pasuria jo në modhe komtarë, e cila dhe sot po arrin të afirmoj vlera civilizuese një populli që me sakrificë të modhe titanike nxori nga gjiri i vet Gjergj Kastriotin, Ismail Qemalin, Hasan Prishtinën, Adem Jasharin dhe shumë burat më i fondit që fal tyne e gëzojmë lirin që kemi sot. Nën Tereza është nderuar me çmimet dhe nderimet më të larta duke përfshirë çmimin Nobel për paqe. Shën Nën Tereza ka ndruar jetë me 5 shtator të vitit 1997 në Kalkut të Indis. E në vendindjen e Nën Terezas në Shkup mbajt manifestimi kulturor Drita e Gonxhës, organizuar nga Instituti i Trashëgimisë Kulturore të Shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Në sheshin e Shkupit, në vendin ku është vendosur plaka përkujtimore e vendlindjes së nënës Terezë, u mbajt manifestimi kulturor Drita e Gonxhës, organizuar nga Instituti i Trashëgimisë Kulturore të Shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Një kom nuk shmohet për nga sasia e njerëzve, personaliteteve të mëdha që i ka në gjirin e vetë, por shmohet për nga mënyra se si i trajton ato dhe se si i kujton ato. Na kanë met edhe dy faza tjera, të cilat janë dëtyrë, jo vetëm e institutit, por edhe çdo shqiptarit, që Nënën Terezë ta imitojmë, asaj ti përngjajmë. S'është mjaft të thuhet, ishte e madhe, ishte e mrekullueshme, e mahniti botën, por secilin e ne duhet ta aktivizojnë damarin e mirësisë. Manifestimi tradicional Drita e Gonxhës shënon 112 vjetorin e lindjes dhe 25 vjetorin e vdekjes së nënës Terezë. Nga Shkupi shkojmë në Podgoricë të Malit të Zi, atje ku ka ndodhur një sulm i madh kibernetik kundër sistemeve qeveritare të Malit të Zi. Shërbimet e sigurisë në Podgoricë kanë thënë se sulmet janë vepër e shërbimeve sekretëruese dhe druajnë se ky mund të mos jetë incidenti i fundit i këtij lloji. Pak pasi që u njoftua se serverët e organizatave qeveritare të Malit të Zi, edhe njëherë u sulmuan nga haker të cilët gjinden jashtë vendit, shërbimet e sigurisë në Podgoricë kanë thënë se tani janë të sigurta që prapa sulmit të sotëm, si dhe ati të 22 gushtit, qëndrojnë shërbimet sekrete ruse. Si pas Agjencisë Malazeze për Sigurinë Kombëtare, sulmi i fundit i cili u kryen nga disa organizata për njëherë, ka qenë sulmunik deri me tani, i cili duhet të ishte pregaditur për një kohë të gjatë. Agencia shtoi se caki sulmit kanë qenë të gjithë serverët kritik, por fal reagimit të shpejt nuk është shkaktuar ndonjë dëm i madh. Agjencioni për Sigurinë Kombëtare të Malit të Zi gjithashtu tha se shteti i tyre është tani cak i luftës hibride ruse, përderisa zyrtarët druajnë që ky mund të mos jetë sulmi i fundit i llojit të vet. Ata shtuan se Podgorica po i ndërmerr të gjitha masat e mundshme që të shmanget sulmeve të ardhshme.
Shikues nderuar, kaq për këtë edicion lajmësh. Ju falenderoj vëmendje, mirupafshim.